Kreu i partisë Liris, Ilir Meta, shkruan se Shqipëria është e fundit në rajon për ardhjen e investitorëve të huaj. Në postimin e tij, Meta thotë se kompanitë më dha zgjidhin vendet fshinje përpara Shqipërisë sepse Shqipëria ka një klimë tepër armiqësore për investitorët e huaj serioz, ajo është korruptive dhe dekurajuese. Kryetari i partisë Liris, Ilir Meta, ka thënë se Shqipëria është e fundit në rajon për ardhjen e investitorëve të huaj. Ai shkruan në një postim në Facebook se kompanitë më dha zgjedhin vendet fqinje përpara Shqipërisë, sepse në Shqipëri klima për investitorët e huaj serioz është armiqësore, korruptive dhe dekurajuese. Ilir Meta ndër të tjera shkruan se qeveria ka nxitur vetëm sektorin e ndërtimit, pikërisht aty ku ajo është e përfshirë në interesat për pastrimin e parave të pistat të grupeve kriminale. Në postimin e plot, kryetari i partisë Liris, Ilir Meta, shkruan: "Të fundit në rajon për ardhjen e investitorëve të huaj, të fundit në rajon për industrinë prodhuese, të fundit në rajon për eksportet e mallrave dhe shërbimeve në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Kompanitë e mëdha të huaja zgjedhin vendet fqinje përpara Shqipërisë, sepse në Shqipëri klima për investitorët e huaj serioz është armiqësore, korruptive dhe dekurajuese. Qeveria ka nxitur vetëm sektorin e ndërtimit, pikërisht aty ku ajo është e përfshirë në interesat për pastrimin e parave të pistat të grupeve kriminale. Sipas raportit të Nismës Globale kundër krimit organizuar ndër kufitar, vetëm në 3 vite, 2017-2019, në Shqipëri u pastruan 1.2 miliard euro në sektorin e ndërtimit. Është e qartë se të gjithë këto treguese nxjerrin në pas zhvillimin e dobët ekonomik të vendit, janë rezultati një modeli të dështuar ekonomik të qeverisë, dritë të shkurtësisë së saj dhe përzgjedhjes së krimit si aleat dhe jo investitorëve të huaj serioz në rrugën e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë." Përfundon postimin e tij në Facebook kryetari i partisë së Lirisë, Ilir Meta. Ish kryeministri Sali Berisha, pas një dite të ngjeshur në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku ngriti tonet se Partia Demokratike që ekzistonte dikur nuk është më, shfaqet i relaksuar nga Gjiri Lalzit. Në një postim në rrjetet sociale, Berisha i veshur sportiv nuk heziton të përshëndesë ndjekësit e tij. Ish kryeministri Sali Berisha, pas një dite të ngjeshur në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ku ngriti tonet se Partia Demokratike që ekzistonte dikur nuk është më, shfaqet i relaksuar nga Gjiri Lalzit. Në një postim në rrjetet sociale, Berisha, i zhveshur nga posti i kreut të PD-s dhe i veshur sportiv, nuk heziton të përshëndesë ndjekësit në rrjetet sociale. "Një përshëndetje të përzemërt me këtë foto", shkruan Berisha. Kreu i Partisë Demokratike, Berisha, kërkoi ndryshimin urgjent të situatës në Partinë Demokratike, e cila sipas tij është shumë larg rrugës së fitores. "Ku është Partia Demokratike sot? Është larg në aktivitetet e saj, larg asaj që duhet të jetë. Këtu kam parasysh seksionin dhe grup seksionin. Si ti jenë ata, do t'i jemi dhe ne. Është urgjent të ndryshimi situatës. Askush të mos mendoj se mund të fitohet vetëm me makroaktivitete, por pa kombinimin e aktiviteteve të tjera në nivel seksioni, në nivel bloku, në çdo skaj, ne në këto kushte fitore nuk shohim. Dorim duke shprehur habira për veprimet e një njeriu, një keqbërësi që vjedh dhe tallet me qytetarët", tha Berisha një ditë më parë. Deputetja e Partisë Demokratike, Ina Zhupa, ka denoncuar mbi ngarkesën me nxënës të dy shkollave në qytetin e Sarandës. Në këto shkolla mësimi zhvillohet me dy turne, por nuk mjafton kjo. Shkolla Adem Sheme ka patur nevojë për rikonstruksion dhe nuk është rikonstruktuar në muajt e verës, por do të bëhet tani. Ku do të vazhdojnë mësimet 1200 nxënës të kësaj shkolle? Këtë nuk di ta thot asnjë institucion shtetëror, ka deklaruar Ina Zhupa. Ndodhem në qytetin e Sarandës bashkë me kryetaren e Degës Partisë Demokratike për qytetin. Jemi këtu për të denoncuar gjendjen e shkollave në qytetin e Sarandës. Brapanesh ndodhet shkolla Adem Sheme, e cila bashkë me shkollën Nën Tetori janë dy shkollat e vetme që ofrojnë shërbime për nxënësit e Sarandës. Aktualisht të dyja janë të mbingarkuara me nxënës, mbajnë rreth 1200 nxënës dhe zhvillojnë mësimin me turne. Nëse situata do të ishte marrë parasysh dhe do të ishte zgjidhur duke hapur dhe duke vënë në funksion ekokampusin, ne do ishim të detyruar sot që të denonconim rastin e radhës se kur institucione shtetërore neglizhojnë dhe nuk marrin parasysh interesat e nxënësve dhe mësuesve. Siç është rasti konkret, shkolla mbrapa nesh, Adem Sheme, ka pasur nevojë për rikonstruksion.
Dhe ky rekonstruksion nuk është bërë gjatë periudhës së verës, ku mësuesit dhe nxënësit janë pushim, por zgjidhet që tani në mes të procesit mësimor të kërkohet të bëhet rekonstruksion. Dhe këta 1200 nxënës plus stafin akademik të sistemohen diku tjetër. Po ku? Këtë nuk di ta thot asnjë institucion shtetëror, as bashkia, as ministria, sepse punojnë pa plan, punojnë duke u nisur nga interesat e momentit. Dëgjohet në qytet që këta nxënës mund të çohen në shkollën e mesme ekonomike, duke u bashkuar me gjimnazist, me cilën ata nuk mund të qëndrojnë për shkak se janë nxënës të shkollës fillore. Arsimi është harruar kudo, është harruar edhe këtu në Sarandë. Gjendja se si shkollohen nxënësit e Sarandës është e mjerueshme dhe e lënë në harres. Më datë 3 tetor nis regjistrimi i popullsisë në Serbi mes politikanëve të shumë shqiptar edhe ish kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha përsëriti thirrjen për pjesëmarrje masive të shqiptarëve. Basha shkruan në një postim në Facebook se regjistrimi është kundër përgjigje më e mirë e shqiptarëve të Preshevës, Bujanovsit, Medvegjes ndaj politikanëve diskriminues të Beogradit. Në 3 tetor nis regjistrimi i popullsisë në Serbi mes politikanëve të shumë të shqiptar edhe ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka përsëritur thirrjen për pjesëmarrje masive të shqiptarëve në këtë regjistrim të popullsisë. Basha shkrua në një postim në Facebook se regjistrimi është kundërpërgjigja më e mirë e shqiptarëve të Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës ndaj politikave diskriminuese të Beogradit. Kujtojmë se prej më shumë se një vit tashmë autoritetet në Serbi kanë nisur një fushatë në zonat e banuara nga shqiptarë për pasivizimin masiv të adresave, çka përfaqësuesit shqiptare kanë denoncuar, duke e quajtur si genocid të heshtur. Në reagimin e tij në Facebook, Basha shkruan: "Të dashur motra dhe vëllezër të Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit, nesër nis regjistrimi i popullsisë dhe komësisë në komunat tuaja. Sot thirrja ime vëllazërisht është për të gjithë shqiptarët që jetojnë në komunat Preshevë, Medvegjë, Bujanovc, që të bëjnë gjithçka për të regjistruar veten e familjarët e tyre. Regjistrimi juaj është kundërpërgjigja më e mirë për politikat diskriminuese të Beogradit ndaj shqiptarëve në Preshevë, Medvegjë e Bujanovc. Përmes regjistrimit tuaj dhe të familjarëve tuaj, ju jepni kontributin tuaj të pazëvendësueshëm për të ndalur efektet e projektit të spastrimit etnik përmes pasivizimit adresave. Në këtë mënyrë ju i dëshmoni botës realitetin e shqiptarëve në Preshevë, Medvegjë e Bujanovc përkundër përpjekjeve të mbrapshta për ta zhbërë atë. Ndaj është e një rëndësie vendimtare dhe përgjegjësi lartë kombëtare që çdo shqiptar i Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit që jeton në këto komuna, në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut apo diaspor, të bëjë gjithçka për t'u regjistruar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë përmes Agjencisë për Eficiencën e Energjisë nis programin për subvencionimin me 70% të shumës së investimit për çdo familje që do të aplikojë për instalimin e njësive diellore me qëllim ngrohjen e ujit në banesat e tyre. Përmes këtyre paneleve çdo abonent familjar kurse në faturën e tij 20% të energjisë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë përmes Agjencisë për Eficiencën e Energjisë nis programin për subvencionimin me 70% të shumës e investimit për çdo familje që do të aplikojë për instalimin e njësive diellore me qëllim ngrohjen e ujit në banesat e tyre. Përmes këtyre paneleve çdo abonent familjar kurse në faturën e tij të energjisë 20%. Konsumatorët familjarë që do aplikojnë për përfitim masë mbështetëse do mund të marrin shërbimin vetëm në një nga subjektet e publikuara nga Agjencia e Eficiencës e Energjisë. Zëvendës kryeministra njëherë është ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, në një postim në rrjetet sociale ka publikuar dhe linkun në të cilin duhet të aplikojnë subjektet që do të përzgjidhen për të ofruar këtë shërbim. Ngroja e ujit është 20% e faturës për çdo abonent familjar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë përmes AEE nisë programin për subvencionimin me 70% të shumës për çdo familje që do aplikojë për një njësi diellore për ngrohjen e ujit. Kurse jeni 20% nga fatura juaj me këtë program dhe ndihmoni dhe ju me radhën tuaj për të ruajtur dhe ekonomizuar energjinë, shkruan Balluku. Mes natën e dieshme, rreth orës 2 të mëngjesit, 5 persona të armatosura me maska kanë grabitur një banesë në fshatin Dom të bashkisë Klos. Mësohet se ata kanë marrë rreth 8.000 euro dhe 1 milion lekë shqiptare, si dhe sende me vlerë. Policia dhe grupi hetimor kanë shkuar në vendngjarje dhe po mundohen për zbardhjen e saj.
Detaje të reja janë zbardhur në lidhje me grabitjen që është shënuar pas mesnatë në Kloz. Prej grabitjes ka rënë familja e Përparim Leshit. Mësohet se grabitësit kanë hyrë me forcë në banesë duke thyer derën. Ata janë përballur me krye familjarin Përparim Leshi. Grabitësit e kanë dhunuar atë dhe nënën e tij me qytën e armës. Ata kanë lidhur më pas dhe kanë kërkuar në banesë për paratë dhe sende të cilat më vonë i kanë grabitur. Detajet të reja janë zbardhur në lidhje me grabitjen që është shënuar pas mesnatë në Klos. Prej grabitjes ka rënë familja e Përparim Leshit. Mësohet se grabitësit kanë hyrë me forcë në banesë duke thyer derën. Aty janë përballur dhe me familjen Leshi. Bëhet me dije se grabitësit kanë dhunuar me qytën e armës Përparim Leshin dhe nënën e tij. Grabitësit i kanë dhunuar e lidhur dhe më pas kanë nisur kërkimin në banesë ku kanë grabitur para dhe sende me vlerë. Dyshohet se kanë qenë 5 persona të armatosur me maska që kanë hyrë në banesë dhe se kanë marrë një shumë prej 8.000 eurosh dhe 1 milion lekë shqiptare, si dhe sende me vlerë. Në informacionin paraprak shkruhet, rreth orës 03:30 të datës 02:10/2022, në fshatin Dom të Klosit, persona ende të pa identifikuar. Dyshohet se nën kërcënimin armës janë futur në banesën e shtetasës në L, e cila ndodhej në banesë së bashku me djalin e saj, dhe me forcë ju kanë marrë një shumë të konsiderueshme vlerash monetare. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar 6 persona në komisariat edhe vjen kontrolli i zonës për kapjen e personave të përfshirë në këtë ngjarje. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vjen punën për zbardhjen dhe dokumentimin e kësaj ngjarje. Një 38 vjeçari shpallur në kërkim nga Interpol Tirana dhe Policia e Lezhës në kuadër të operacionit Torino është arrestuar ditën e sotme. Sipas policisë, 38 vjeçari me inicialet ED akuzohet si pjesëtar i një organizate kriminale në fushën e lëndëve narkotike. Mësohet se ndaj tij gjykata e Torinos në Itali ka caktuar masën arrest me burg për veprën penale trafikimi lëndëve narkotike nga një organizatë kriminale. Një 38 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar është arrestuar nga Interpol Tirana dhe Policia e Lezhës në kuadër të operacionit Torino. Sipas policisë, 38 vjeçari me iniciale ED akuzohet si pjesëtar i një organizate kriminale në fushën e lëndëve narkotike. Mësohet se ndaj tij gjykata e Torinos në Itali ka caktuar masën arrest me burg për veprën penale trafikimi i lëndëve narkotike në një organizatë kriminale. Policia e shtetit në informacionin e saj thotë se kanë nisur procedurat për ekstradimin e 38 vjeçarit drejt Italisë. Në njoftimin e plotë, policia shkruan: "Finalizohet nga Policia e Lezhës dhe Interpol Tirana operacioni policor i koduar Torino. Kapet dhe arrestohet me qëllim ekstradimi drejt Italisë 38 vjeçari në kërkim ndërkombëtar, pjesëtar i një organizate kriminale në fushën e narkotikëve." Policia e Lezhës dhe Interpol Tirana pas marrjes së informacionit për vendodhjen e shtetasit të shpallur në kërkim ndërkombëtar, finalizuan operacionin policor të koduar Torino, si rezultati të cilit u kap në Lezhë dhe u vu në pranga me qëllim ekstradimin, shtetasi ED 38 vjeç, banues në Lezhë, pasi gjykata e Torinos në Itali ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, trafikimi lëndëve narkotike në formën e bashkëpunimit organizatë kriminale parashikuar nga Kodi Penal Italian. Interpol Tirana, në bashkëpunim me Interpol Roma dhe Agjencitë të Ligjit Zbatuese, vjen në procedurat për ekstradimin e 38 vjeçarit drejt Italisë. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës rrethit gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme procedurale. Policia e shtetit ka bërë bilancën e kësaj jave ku njofton se janë arrestuar 145 persona, 318 janë proceduar penalisht dhe 26 janë shpallur në kërkim. Gjithë kësaj jave janë kryer 10 operacione policore të finalizuara në çdo qark të vendit. Heroin, kokain, kanabis, armë zjarri, armë të ftohta, mallra të kontrabanduar, shumë aparashe dhe sende të tjera të kundralishme janë sekuestruar. Policia e shtetit ka bërë bilancin e kësaj jave, ku njofton se janë arrestuar 145 persona, 318 janë proceduar penalisht dhe 26 janë shpallur në kërkim. Gjatë kësaj jave janë kryer 10 operacione policore të finalizuara në çdo qark të vendit: heroin, kokain, kanabis, armë zjarri, armë të ftohta, malla të kontrabanduara, shumë aparash dhe sende të tjera të kundalishme të sekuestruara. U zbuluan dy ngjarje kriminale të parandaluara në Tepelen dhe në Kurbin, palë bashkëpunimit të vazhdueshëm me qytetarët dhe ndërhyrjes në kohë dhe me profesionalizëm të strukturave të policisë.
Fal punës së mirë fillt hetimore nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, u zbardh plagosja e rëndë me pasoj vdekjen e 44 vjeçarit e ndodhur në Puk në 28.9.2022. Vion puna për kapjen e autorit, 5.1 kg lënd narkotike dyshuar heroine sekuestruar nga policia kufitare në Morin në kuadrët operacionit risku, u vunë në pranga posedusi lëndës narkotike, 1 kg kokaine sekuestruar nga drejtoria vendore e policisë Tiranë në kuadrët operacionit White Pack. U vunë në pranga dy shtetas dhe u shpallë në kërkim një tjetër. Si rezultati i bashkëpunimit nga FAST Albania me drejtorinë vendore të policisë Durrës dhe Interpol Tirana, është finalizuar operacioni Kempton, si rezultati të cilit është kapur dhe vënë në pranga një shumë kërkuar nga Gjermania për trafikim të lëndëve narkotike. Gjatë sa jave janë finalizuar në total 38 operacione policore për goditjen e palishmërisë në fusha të ndryshme. Janë arrestuar proceduar 489 shtetas nga këta, 145 janë arrestuar, 318 u proceduan penalisht dhe 26 janë shpallur në kërkim. Në fushën e narkotikëve janë finalizuar edhe 10 operacione të tjera policore. Janë sekuestruar rreth 71.4 kg kanabis, tasi lëndësh narkotike, heroin dhe kokain, pako me kanabis në formë çokolate, 1088 fara kanabisi, si dhe janë azgjësuar bimë narkotike. Në dy operacione policore të koduara Stojani dhe Mashtërkor të zhvilluar në Matë dhe Mirdit, u sekuestruan rreth 64 kg kanabis dhe u vunë në pranga 5 shtetas. Goditje të një pasnjëshme ndaj krimeve ekonomike, tre operacione policore të finalizuara në Port Vlorë, Tiranë dhe Dibër, për evidentimin dhe goditjen e kontrabandës, janë sekuestruar sasi nafte, vere dhe steka paketash me cigare, janë sekuestruar rreth 246.000 euro, 58.000 pound dhe 1.637.000 lek të reja në Fier, Port Vlorë e Morinë, si dhe janë në hetim 4 shtetasit që dyshohet se i kishin përfituar parat nga veprimtari kriminale. Është finalizuar në Shkodër operacioni North Forex 4, janë vënë në pranga 2 shtetas, shpallur në kërkim 3, dhe janë në hetim 7 të tjerë për mashtrim kompjuterik në një call center. 15 raste të dhënës ndihmë migrantëve nga vendet e treta kundrejt fitimit për kalim të palishën të kufirit, të evidentuara dhe të goditura gjatë 9 operacioneve. 15 shtetas janë vënë në pranga dhe 3 të tjerë nën hetim. Kontrole intensive për të goditur organizimin e kundalishëm të lojrave të fatit. 8 shtetas janë vënë në pranga, 4 të tjerë janë nën hetim në Tiranë, Shkodër, si dhe janë sekuestruar shumë aparash e pajisje të ndryshme që i shërbenin kësaj veprimtarie. Policia rrugore, monitorimi pa ndërprerje i qarkullimit rrugor në të gjitha akset e vendit nëpërmjet mjeteve inteligjente për parandalimin e aksidenteve dhe përritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Si rezultati i monitorimeve janë pezulluar në total 486 leje drejtimi, nga të cilat 370 për qarkullime shpejtësi mbi normat e lejuara, 55 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur dhe 61 për shkelje të tjera të kodit rrugor. Një aksident i rëndë është shënuar këtë të dielën në Kukës, ku një autobus ka dalë nga rruga duke përfunduar në kanal. Mësohet se si shkak i aksidentit, dy pasagjerë janë plagosur dhe janë dërguar me urgjencë në spitalin e traumës në kryeqytet. Sipas policisë, shkak i aksidentit është bërë humbja e kontrollit nga ana e shoferit me iniciale GD, 58 vjeç, i cili është vënë në hetim. Drejtoria e përgjithshme letare njofton anulimin e të gjitha lundrimeve në linjat Sarand, Korfuz, Sarand si pasojë motit të keq. Drejtoria e përgjithshme letare thekson se era e fort veçanërisht pengon lundrimin në detin jon, ndërsa bën me dije se moti mund të përmirësohet pas orës 18. Drejtoria e përgjithshme letare njofton anulimin e të gjitha lundrimeve në linjat Sarand, Korfuz, Sarand si pasojë motit të keq. Në njoftim thuhet: Drejtoria e përgjithshme detare thekson se era e fortë veçanërisht pengon lundrimin në detin jon, ndërsa bën me dije se moti mund të përmirësohet pas orës 18 të dielës. Drejtoria e përgjithshme detare ju njofton se si rezultati i kohës së keqe në detin jon me erë të fortë, drejtimi i veri perëndim, linja e pasagjerëve Sarand, Korfuz, Sarand nuk do të operojë ditën e sotme e diel 2 tetor sipas planit. Përmirësimi i motit në gjirin e Sarandës pritet të jetë mbas orës 18 të ditës së sotme, pra të ditës së diel 2 tetor. Kapiteneria e portit Sarand ka marrë të gjitha masat e nevojshme për mbajtjen nën kontroll të situatës dhe sigurinë e mjeteve në port, thuhet në njoftimin e drejtorisë së përgjithshme detare. Java e ardhshme në vend do të dominohet nga prania e rrymave verore të qëndrueshme, kështu presim mot të qëndrueshëm ku do të dominoj koha me diell dhe me vranësira të leta.
Jave arshme në vëndin ton do të dominuat nga prania rrima vajrore të qëndrueshme. Kështu presim mot të qëndrueshme ku do të dominoj koha me diel dhe me vranësira të lehta. Karakteristike do tjetë prania e mjegullës së mëngjesit në shumë lugina. Ditën e hënë në verilindje e lindje të vendit do të kryon kushtet për eshje të përkohshme shiu. Era do të fryjë nga juglindja dhe veri perëndimi e lehtë e mesatare në bregdet, duke u pasuar nga një valzimi forcës 2 dhe 3 ball në dete. Të nderuar teleshikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me Rota Kofshin.